Gjatë javës shkuar ka pas një ngjarje që ka provokuar në mënyrë të veçantë shumë njerëz. Edhe kjo gjë ka bërë që kjo ngjarje të jetë dhe lajmi i javës, të paktën sipas optikës time. Dhe unë kam ftuar për të diskutuar lidhur me këtë gjë, akoma s'po e them ngjarjen, por prezantoj fillimisht ftuarin, kam ftuar Jeni Karajn, e cila për shkak të ngjarjes ka qenë dhe personazhi televiziv i javës. Ku nuk është ftuar? Bile dhe mbrëm ka qenë në shumë televizion. Shumë faleminderit që jeni këtu. Faleminderit për ftesën, faleminderit që më dhe mundësinë që ta sqaroj më tej këtë ngjarje që krijoi kaq frikë dhe panik tek publiku. Jeni ftuar në kaq televizione, nuk keni pas mundësi ta sqaroni? Me sa duket, vazhdon gjithmonë të bëjë rezistencë shoqëria shqiptare për sa i përket diskutimit rreth çështjeve LGBT. Dgjoj, ti gjeni mendon që shoqëria shqiptare është një shoqëri e prapambetur, kulturalisht e prapambetur, është një shoqëri... Jo. Nuk do ta thoja në asnjë moment, mendoj thjesht që për sa i përket kësaj çështje ka një paditori të madhe dhe këtë arritëm ta identifikojmë gjatë këtyre ditëve dhe fakti se si u artikulua debati, debati, un jam pro debatit gjithmonë, por në momentin kur debati artikulohet pa gjuhë urrëtie, pa ofendime, por duke treguar respekt për palët që janë përfshira në debat. Gjë që ne pam gjatë këtyre ditëve nuk ndodhi në asnjë moment. Vetëm se ju përdorni termin padituri, po ka përshtypjen që jeni kështu gentile kur thoni padituri, sepse un kam parë që përgjithsisht ka paragjykime, thonë, ju paragjykojnë, ka një pjesë edhe ju urrejnë. Gjeni Karaj, për ata që njohin, besoj që e njohin, besoj që ju njohin të gjithë. Gjeni Karaj është një aktiviste e njohur shqiptare, është drejtuese e komunitetit LGBT-s. Edhe ka gjithë këto vite që merret, si thuash, me këtë çështje, me këtë kaos. Edhe un kam parë që kam parë intelektual publik, kam parë personazhe publike, kupton që nuk ndalen tek fakti që edhe politikan, nuk ndalen te, si thuash, te momenti që thon, "Gjo, ne nuk jemi dakord me këtë që ka ndodhur." Fjala vjen me këtë protagonizmin e gejve, lesbike, që shkojnë për shkolla, të bëjnë sqarime, të bëjnë bisedë me nxënësit. Nuk ngalen deri këtu, po fillojnë edhe fyejnë edhe bëjnë. Po. Sepse tek ky diskutimi i parë dhe mund të bëhet, le ta them. Jo, është diskutim mund të bëhet. Ma sjell vetëm gjëra konstruktive do thoja unë, nëse ngel në atë rrafsh. Bile meqense jemi këtu, un vet duhet të jem një nga njerëzit që kanë mbrojtur drejtat e komunitetit tuaj, e kupton? Po, ne kemi ndonjë çmimin alatit vitit. Po, kam marrë një çmim. Por këtu jam pak perplexed, kur thonë anglezët, e kupton? Te kjo çështje. Vjen, nuk jam ose ndoshta nuk jam akoma i sqaruar. Çka ka ndodhur, në për shkolla? Atëherë, jo në muajt e fundit, po bëm vite që ne bëjmë trajnime për mësuesit dhe për psikologët e shkollave në mënyrë të tillë që të dinë si të sillen në raste të bullizmit. Është bërë një studim shumë interesant nga profesorët mund. Bëni ju trajnime? Për mësuesit dhe për psikologët. Ju të komunitetit LGBT? Aktivistët që jam unë vetë personalisht dhe psikolog të organizatës që janë pjesë e stafit. Ndërkohë, heqim pjesën e trajnimeve. Ajo çka është bërë nga klasat e gjimnazit, flasim për nxënës 16-17 vjeçare, nuk flasim për shkollën 8 vjeçare, 9 vjeçare që u diskutua shumë nëpër rrjete që ne shkojmë në shkollat 9 vjeçare. Ajo çka bën janë takime, thjesht takime informuese, ku ne flasim me të rinj. Takime me grupe të vogla apo takime në sallat të mëdha? Takime me një klasë, është një nisëm që ne kemi ndërmarrë në bashkëpunim me bashkinë dhe në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit, me disa nga kemi qenë në 5 gjimnaze të Tiranës, një klasë që përbëhet nga 25 deri në 30 nxënës. Dhe biseda takime. Tani ku konsiston biseda në takim? Siç e thash, janë seanca informuese rreth bullizmit. Bullizmi është një problem shumë i madh për këdo, jo vetëm për personat komunitetit. Ne kemi njerëz që mund të jenë pak fëmijë që mund të jenë pak më të shëndosh, fëmijë me syze, fëmijë rom,
fëmijë me aftësi të kufizuar që bullohen çdo ditë në shkolla, ndërkohë kemi edhe persona të komunitetit LGBT që po braktisin shkollat për shkak të bullizmit. Unë kam përmendur vazhdimisht një nga rastet më ekstreme që ne kemi hasur të paktën muajt e fundit, i një fëmije në qytetin e Vlorës që çdo ditë bullohet nga nxënësit e shkollës. Fëmijë, 16-17 vjeçar, i quhen akoma fëmijë sipas Konventit të Mbrojtjes së Drejtave të Fëmijëve. Po me këto janë fëmijë që publikisht janë deklaruar gay? Po, rasti konkret për cilin unë po flas është një 16 vjeçar që ka deklaruar në shkollë që unë kam këtë orientim seksual. Po kjo është gjë që ndodh shpesh në Shqipëri? Nuk ndodh shpesh. Të themi të drejtën, një pjesa më e madhe e komunitetit, unë do thoja mbi 90% e komunitetit jetojnë të mbyllur këtë orientim seksual dhe kjo nuk ndodh nga qepi. Se, gjëmë, me sa di unë dhe me sa kam lexuar unë edhe në botë, nuk është se ndodh shpesh që një fëmijë 16-17 vjeç të deklaroj publikisht që është gay. Për shkak po flasim, prandaj po diskutohet kaq shumë rreth bullizmit. Kjo ndodh për shkak të bullizmit dhe ajo çka sjell bullizmi dhe ajo çka sjell mbyllja në vetvete, të mbajturit në vetvete të kësaj barre. Sepse është barë, nëse fëmijë të tjerë, adoleshentë të tjerë mund të flasin me prindrin shumë lehtësisht për atë që kanë ndodhur me to, me personalitetin e tyre, pjesa më e madhe e personave të komunitetit e kanë pamundur. Unë do të thoja, Muçi, ka prindër që i çojnë këto fëmijë tek doktori për t'i kuruar përmes kurës hormonale, ose ka edhe nga ato që bëjnë absurditet për mua, ta çosh ti këndoj hoxha dhe prifti që ta shndrojnë në heteroseksualë. Këtu dëgjon raste nga më të çuditshme. Në këto raste fëmijët binden, nënshtrohen, në fjalë që besojnë që është një gjë që duhet bërë, se mund konvertohen në heteroseksual. Tentativat janë të shumta, por të arrish të shndrosh një person gay ose lesbike në heteroseksual, unë mendoj që është pa aq e dështuar sa të përpiqesh mund tani të kthej ty në gay ose në lesbike. Të paktën në bazë të studimeve, orientimi seksual kuptohet në moshën 10 vjeçare, mosha magjike e quajnë studiuesit e Universitetit të Chicagos. Ti vetë kur e kuptuar? Unë vetë do thoja që në një moshë më të hershme se 10 vjeç, po ti kupton më shumë një lloj tërheqje, që nuk mund ta artikulosh ose ti vësh një emër, sidomos në periudhën ku jetoja unë që dëgjoja gjithë kohën fjalën pederas, të sëmundje, të dëgjosh gjatë gjithë kohës këto fjalë, nuk të ndihmojnë as pak që ti të pranosh veten dhe të njohësh veten, ëh. Dhe prandaj është e rëndësishme që të shkosh në shkolla dhe të diskutosh rreth bullizmit, të pranimit të vetes, të pranimit të tjetrit, se ky është problemi më i madh. Domethënë presioni më i madh në shkolla që ndodh ndaj komunitetit është përdorimi i një fjalori denigrues nga nxënësit e tjerë. Përdorimi i dhunës deri në tortur fizike, unë të përmenda rastin e mëparshëm, aty i vendosin gishtin në fyt shokët e klasës për të parë sa sekonda i duhet që të bindë fikët. I kanë prerë me dhunë flokët gjatë orës së pushimit. I kanë futur janë, dhe ky është vetëm një rast që unë kam marrë dhe kam sjellë për publikun, sepse është rasti, javën e shkuar isha në Vlorë. Dhe ajo që ka ndodhi në momentin që isha në ambientet jashtë shkollës, bashkë me të, e gjithë shkolla, kryesisht me shkujt, janë shumë agresiv, thrisnin me të madhe në pranin ti me pederast, imagino të dëgjosh, ka rastet tjera që i gjuajnë me gura personave të komunitetit, si në mesjet. Gjë, me thënë, kjo lloj retorike nuk më pëlqen mua. Prindrit e njerëzve që deklarohen si gay, sa që ndërmi mbajnë? Nisë janë pak, si që ta të dhivë. Si që ta thash, kemi rastin e kurimit që unë do doja të përmëndja... Me njerë shkormanet e kurimi, ja? Po, i qojnë në mjek të cilët i apin kryesisht hormone testosteroni meshkujve, që të bëhen më mashkullor, dhe hormone estrogeni femnal. Funksionon kjo gjë? Po, si që sjell, kjo gjë sjell dëmtime shumë të rënda psikologjike, sepse sjell një çekulibër të hormoneve në trupin e personave që marrin këto hormone, dhe një pjesë e madhe e rasteve përfundojnë o në gjendje depresive o kryen vetvrasje. Një në tre persona të komunitetit është raporti i personave që tentojnë të paktën një herë të bëjnë vetvrasje. Jo, unë kam frikë që për shkak të, si thua, nivelit kulturor të shoqërisë,
nuk janë vetëm njerëzit nga jashtë që gjykojnë gejt si të sëmurë, mm-hmm. por mund të ketë edhe gej vetë që për shkak të këtij presioni e shohin si sëmundje, ëh, atëherë edhe përpiqen edhe të kurojë, kështu që është e vërtetë dhe ne prandaj përpiqemi të japim mesazhin që njerëzit të kuptojnë nuk është sëmundje. Ajo për të cilën ti fole quhet homofobi interiorizuar. Mm-hmm. Dhe nëse shohim një pjesë e madhe e personave të komunitetit janë përfshirë në martesa heteroseksuale, domethënë këtu kemi një hipokrizi shumë të madhe në cilën jeton një pjesë e madhe e njerëzve këtu në Shqipëri. Ndonjëherë ato janë dhe më homofobët. Mm-hmm. Janë ato që po është një tezë, është një tezë që mbrojnë shumë njerëz që këto që përtasin më shumë e bëjnë edhe për të shtypur, për të shtypur disa pulsione. Ka studime konkrete që ato njerëz që gërthasin më shumë kundër Dgjoj për të kthyer te thelbi bisedës, sepse këtu ka pasur një lloj interpretimi që shiroj që u bë. Kemi shkuar të rekrutojmë. Ta po shkojnë në përshkolla për të rekrutuar, për të promovuar, si thuash, natyrën homoseksuale të njerëzit. Kjo nuk do doja që të bëhe, s'ka kuptim, nuk e shoh me kuptim. Kjo nuk ka si të bëhet, sepse siç e thash, është e pamundur që ti dhe nuk është në fund fundit qëllimi jonë, të kthejmë njerëzit, jemi mjaftueshëm kaq sa jemi, jetojmë shumë mirë me njëri tjetrin, kemi marrëdhënie tona. Nuk ka rëndësi thash. Këto thash unë. Jo, disa po e thënë, jemi mjaftueshëm me njëri tjetrin. Po pra jemi mjaftueshëm, ne shumë mirë mund të krijojmë marrëdhënie me njëri tjetrin, jetojmë me njëri tjetrin, po flas marrëdhënie në çift, ëh, se kjo ideja e rekrutimit, këtë frikë, kam frikë tani me shkujt se po i marrim gratë dhe gratë mos i marrim burrat, po jo. Për të dhënë një përgjigje, për të dhënë një përgjigje më të qartë. Vel, kur dikush është gay. Po. Se un kam përshtypjen që dikush është gay është i interesuar në mënyrë gati edhe gjenuine që të ketë sa më shumë gay. Është vërtet kjo? Ja. Jo, domosdoshmërisht. Ne un jetoj shumë mirë dhe me miqtë e mi heteroseksual. Dua pafund, jetoj shumë mirë me familjen time. E di si është puna, mund që nuk duhet krijohet kjo ndarja se që këtu fillon që zanafile e problemit. Ne gayt, ju heteroseksualët. Ore, jemi të gjithë një lloj, domethënë. Unë jam fëmia e një familje heteroseksuale, jam besa e një gjyshe heteroseksuale. Domethënë këtë nuk kuptojnë njerëzit. Mund të kesh edhe fëmijë nesër që mund të jenë heteroseksual. Mund të kem fëmijë heteroseksual, mund të kem fëmijë homoseksual, çfarë do të jetë, nuk ka, kjo është një gjë aq personale saqë unë do doja aq shumë që një ditë mos më duhet të flas më fare. As mua as të tjerëve po të jetojmë të lirë. Dhe me thënë këtë orientim seksual që kemi, këtë gjë tonë. Kjo që thua ti është shumë e bukur, po nga anë tjetër kam përshtypjen unë që është dhe një lloj protagonizmi në jetën publike i grupeve gay, sidomos me këto demonstrime të natyrës, I am proud to be gay, jam krenar të jem gay, ti në momentin që bën deklarime të tilla, afirmacione të tilla, ti e ndan vetë nga pjesa tjetër e shoqërisë. Të sqaroj pse bëhet dhe pse është e rëndësishme të bëhet. Pikërisht për ato pjesë të personave që ne folëm më parë, që e kanë të vështirë ta pranojnë tek vetja për shkak të presionit. Po kam përshtypjen mund luajë rolin e kundërt kjo. Jo, unë e shoh si shumë inspiruese për shembull, një nga gjërat që më ka munguar mua në fëmirin time dhe në adoleshencën time është fakti që nuk kishte asnjë lloj diskutimi rreth kësaj çështje. Të tregoj një epizod shumë interesant. Për herë të parë në moshën 14 vjeçare te Top Channel i pash filmin e parë që kishte dy protagoniste lesbike. Më ngeli mendja aq shumë se s'kisha informacion 14. Më ngeli mendja aq shumë s'kisha informacion, nuk kisha marrë më parë, nuk kisha parë, nuk aq mundësi kisha atëherë, domethënë. Nat për nat çoja televizionin tek Top Channel-i me shpresën që të rishija atë film. Ishte si një dritë shpresej që ti shef një gjë me cilën identifikohesh. Më thëshë, është një mënyrë të thua që jam krenar, që jam gej, është një mënyrë për të dhënë mesajin ati adoleshenti ose ati personi që mund tjeti martuar të kuptoj që nuk ka asgjë të keqe të tjesh i tjilë dhe tjesh vetja. Nuk duhet kem frikë të jenë vetja. Por ti në krenar për veten, ashtu si të shti, ndihesh mirë me veten tënde. Pa, është më shumë. Unë nuk e sa krenar që jam heteroseksual, apo ton? Jo, po ti ndihesh mirë me veten dhe shoqëria aty nuk të ka shtyr asnjëherë që mos ndihesh mirë me veten. Ndërkohë që një pjesë e madhe e personave të komunitetit dëgjojnë gjatë gjithë kohës që smundje. Mbrëmë në emision një sociolog të thoshte që smundje. Dgjoj, ka i gjithë tjetër, ka gjë tjetër që mua nuk pëlqen lidhur me gejt në Shqipëri. Po. Sepse
kam përshtypjen që me disa nisma iniciativa janë duke djegur etapa dhe janë duke kompromentuar edhe kauzën e tyre. Fjala vjen të flasësh për martesa, rrethana shqiptare, flasësh për martesa me dizgjeve. Kam përshtypjen që e kompromenton kauzën, apo sepse shoqëria shqiptare unë të pyet aty ti the nuk është vërtet ishte pakulturuar, por mua është pakulturuar dhe nuk është gatshme, kupton, përgjithsisht pranoj atë që është ndryshe, jo më të pranoj gejin, që geji është pjesa më e diskriminuar, kupton? Edhe më e fyer, më poshtruar edhe nga media, edhe nga intelektuar, edhe nga elita. Kështu që në këto rrethana të flasësh për martesa gej, do thosh të shkosh shumë larg, është njësoj si të përfitosh gratë para 100 ca vitesh të dilin të flisin për liri seksuale. Do të merrin ose për të çmendura, ose nuk e di si do mendonin. Ama ja arritën dhe ja arritën duke hapur debatin në një moment caktuar gjatë lëvizjes feministe. Në një moment caktuar. Muçi, momenti caktuar në shoqëri, siç e the dhe ti vetë këtu te ne, unë nuk do përdorja termin, domethënë që shoqëria prapambetit, po, një shoqëri të paditur. Të hapësh debatin është një mënyrë gjithashtu për të futur aktor të ndryshëm në debat dhe për të krijuar një proces ndoshta dhe ndërgjegjësimi për njerëzit. Pastaj se sa kohë do të marrë ky proces që të njihen martesat mes njëjtës gjini, është një gjë tjetër, po është mirë të hapet debati, të filloj diskutimi, të përfshihen disa faktorë. Gjeni, jetojmë në një shoqëri që nuk ju pranon juve, përfiteroni tani, ju shkoni pak më tutje. Edhe unë mendoj që ju në agendën e prioriteteve, duhet keni, gjë e para që duhet keni është të bëjmë të mundur mendimin e disa aleatëve që nuk janë të komitetit tonë, një nga tërë Mustafa Nano, ai se mund tjetë, po ka dhe tjerë, të bëjmë të mundur që kjo shoqërit në pranojë, do të mësohet me faktin, më tonë që ne jemi gej dhe nuk këtu nuk ka asë gjithë keqem. Dhe pastaj të shkohet të hapi tjetër. Jam shumë dakord që duhet të merresh me disa etapa, por unë do të thoja që problemi është që ka shumë personat komunitetit që janë çift. Më thënë që kam vite që bashkjetojnë me njëri tjetërin, jetojnë me njëri tjetërin. Ne nuk është ku flasim për martesën, nuk flasim për martesën si që perceptojt përgjithsishtu të ne, martesa perceptojt nga aspekti socialë. Unë po flasë për martesën ose bashkjetesën, se faktikisht ne kemi kërkuar njojën e bashkjetesës, jo të martesës, e dim që për martesën është akoma shumë herët. Për bashkjetesën, pëse kene nevoj të uopë për njohë njëri? Pëse është nevoj? Në aspektin ligjor, dhe me thënë, ti përfiton disa gjëra ligjërisht, patëm një rast konkret, nëse njëri nga partnerët vdes, a gjitha jo pasuri që është ngritur nga çifti, partneri tjetër eliminohet si ku mos këtë egzistuar kurrë nga familjarët, dhe kemi pas rast konkret të tjilë. Po, ka shumë vëndë që jam janë në të nivellin në njohës bashkëtës. Atër problemi është si do të shmangim në këtë gjithë, si do të bëjmë të mundur që ti investon vitet të tëra jetë me partnerin tënë, dhe në momentin që ndodhë një fatkesi e tjilë, ti totalisht eliminohesh nga kjo pjesa e jetës që ke ngritur me personin tjetër. Unë në këtë nivel flasë për bashkjetesën. Ky nivel më intereson, ose për martesën në të ardhmen. Pjesa tjetër, sociale, ceremonia, fisi, familia, nuk ka rëndësi, dhe me dhënë. Gjeni, ti ke bërë shumë biseda, se që thashun, sepse edhe me informove ti, po edhe kam djegur, në për portale, sidomos, edhe kjo është biseda e radhës, shupton? Nuk e di, në media ti shef një frym që ti kur shef që të ftojnë si personazh bizar, egzotik, apo të ftojnë sepse edhe ata janë shqetësuar, vetë gazetarët si gjenë edhe botën mediatike, si botë reakcionare. Mendoj se ka përcyer ai momenti i egzotizmit të kësaj teme, u bë vite që po diskutohet tashmë. Edhe media deri diku është ndarë, ka nga ata që e trajtojnë më pozitivisht, ka nga ata që e trajtojnë më me egzotizëm ose më shumë për sensacion. Por mund të them që është përmisuar marrëdhënia me medijën viteve të fundit në mënyrë të jashtëzakonshme. Dhe unë mendoj që kauza LGBT, nëse nuk do të kishte pasur mbështetje në medjës, nuk do ishte këtu ku ishte. Ka koma vënd për përmisim dhe ne pam shumë mirë nga mënyra për shumë të sesi u trajtua lajmi në disa portale që të linte për të dëshiruar. Madje fillimisht, lajmi u lançua nga një portal që e mori fotografit në Facebookun tim të aktiviteteve pa u konsultuar ose pa më pyetur mua që
Çfarë bënim fund-fundit në këto takime? Unë mendoj nëse që në fillim nuk do të ishte krijuar nga media ky lloj paniku për të manipuluar deri diku, mendjet e njerëzve të paditur, nuk do ishim këtu ku ishim. Por solli të mirën tjetër që të paktën u hap debati se sa e rëndësishme është të diskutosh rreth çështjeve të bullizmit. Falenderoj që ishe këtu. Faleminderit të për mundësinë që më dhe. Mirëdhënë, kjo ishte fundi i bisedës me Jenny Karajn, e ftuara e katërt, që do të jetë siç u thash zonjë, grua është Emma Andrea.